Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e abetares do të marrim punimin e shkronjës i të madhe dhe të vogël të shtypit. Për këtë do të duhet në fillim të ndiqni me kujdes figurat. Lexoni emrin poshtë secilës figurë. Për leximin e saj do të ndihmoj figura. Iriqi. Kjo është një fjalë e cila është shkruar me shkronjat e mëdha të shtypit. Në trup të cilës kemi shkronjën I, e cila ndodhet në fillim, në mes dhe në fund të fjalës. Nëse do ta rishkruaj përsëri fjalën me shkronja të vogla shtypi, ajo do të shkruhet në këtë formë. I, ri, qi, pra i ri qi është shkruar me shkronja e vogla të shtypit. Marim figurën tjetër. Në këtë figurë, ne shikojmë një kalë. Po të shikojmë me kujdes, poshtë saj është shkruar fjala kali, e cila e ka në fund të saj shkronjën I të madhe të shtypit. Ne po e rishkruajmë fjalën, por tani me shkronja të vogla shtypi. Ka li. Shikojmë pozicionin e shkronjës I të vogël të shtypit që ndodhet në fund të fjalës. Gjithashtu kemi figurën e një qeni. Por saj me shkronja të mëdha shtypi është shkruar fjala qeni. Unë po e rishkruaj fjalën me shkronja të vogla shtypi. Qeni. Ku pozicioni shkronjësi është në fund të fjalës. Tani të kalojmë në modelin e shkronjës I të madhe të shtypit dhe më pas të shkronjës I të vogël të shtypit. Për të bërë modelin e kësaj shkronje, ne na duhet të ndjekim vetëm një etapë. Do të fillojmë në fletoren tuaj të modeluar, në vijat e saj do të fillojmë nga lartë, duke u drejtuar por poshtë dhe bëjmë një vijë të drejtë. Në këtë mënyrë, ne kemi bërë dhe modelin e shkronjës I të madhe të shtypit. Për të vazhduar me modelin e saj, ne do duhet të ruajmë një largësi prej 1 cm ose afërsisht sa gjerësia e gishtit tuaj tregues. Dhe aty ne vazhdojmë me modelin e shkronjës I të madhe të shtypit. Po kështu, ne mund të vazhdojmë modelin deri në fund të vijës për të plotësuar me shkronjën e madhe të shtypit. Për të bërë modelin e shkronjës I të vogël të shtypit, do të duhet që ne të punojmë brenda dy vijave. Për të bërë modelin e shkronjës I të vogël të shtypit, ne do duhet të bëjmë një vijë të drejtë duke u nisur nga lartë poshtë dhe t'i vendosim sipër saj një pikë. Pra ndryshimi midis I së madhe dhe I së vogël të shtypit është madhësia e saj, pra I-ja e madhe është më e madhe dhe e vogla është më e vogël dhe pozicioni I pikës që ajo ka në krye të saj. Për të vazhduar me modelin, ne thjesht do duhet të mbajmë largësinë nga shkronja në shkronjë, që është sa gjerësia e gishtit ton, dhe duke patur gjerësinë e gishtit, ne vazhdojmë me modelin e shkronjës I të vogël të shtypit deri në fund të vijës. Punë të cilën ju do ta bëni vetë në fletoren tuaj të modeluar. Pasi të bëni modelin e shkronjës në fletoren tuaj të modeluar, si dhe të plotësoni
shkronjën i në fjalë të ndryshme nëse ajo mungon, ju më pas do të kaloni në fletoren e punës ku do të plotësoni nga dy reshta me shkronjën i të madhe të shtypit dhe me shkronjën i të vogël të shtypit. Kjo do të jetë edhe puna juaj për sot. Punë të mbarë. Faleminderit.